Veriu i vendit është përfshirë nga stuhi të forta dëbore, duke sjellë edhe problematika të shumta. Reshjet e borës dhe erërat e forta kanë bërë që në qarkun e Shkodrës disa akse rrugore të bllokohen, duke vështirësuar lëvizjen e automjeteve. Raportohet se aksi rrugor Bogë-Qafë Thore është i pakalueshëm, ndërsa në Pukë-Fushë Arrëz dhe Fushë Arrëz-Qafë Mali-Fierzë lëvizja e mjeteve kryhet vetëm me zinxhirë. Për pasojë këshillohet të shmanget qarkullimi në këto rrugë pasi ka rrezik. Problematika raportohet edhe në bajpasin e Murrizit të rrugës së Arbrit, ku lëvizja e automjeteve bëhet me shumë vështirësi. Ndërsa në qarkun e Kuksit trashësia e dëborës shkon nga 15 deri në 30 cm. Rrugët nacionale janë të qarkullueshme, por është i detyrueshëm përdorimi i gomave dimërore. Sakaq Autoriteti Rrugor Shqiptar njofton se makineritë dhe punëtorët e mirëmbajtjes janë në punë për pastrimin e dëborës dhe mbajtjen hapur të akseve kombëtare. Por për shkak edhe të erës së fortë ka bllokime të herë pas hershme në segmentet të caktuara.